Edhe në Shkodër është ulur fasha e vaksinimit për personat deri në plus 50 vjeç. Kryevaksinatori Arben Xhabia bën me dije se deri tani në Shkodër 20.000 persona kanë marrë dy dozë të vaksinës. Nga dita hënë kemi fillu shpërndamin e rrëth 4.000 dozave koronavac për fashën 50 vjeqë e sipër në hënë. Janë shpërdo pëthuj se gjitha qenat, në të gjitha qena shnetësore. Momentalisht kemi apliku rrëth 50.000 doza, nga të cilat 20.000 persona kanë marrë të dy doza, dhe më hënë edhe dozën e parë dhe dozën e dytë të vaksinave të ndryshme. Ne disponojmë vaksinën CoronaVac, që është Sinovac, vaksinën Sputnik, ose Gamkov Sputnik, vaksina ruse pro, dhe vaksina Pfizer, e cila aplikohet me rekomandimin e mjekut familjes për diagnozat të cilat janë përcaktume nga Ministria Shëndetësisë, nga Instituti Shëndetit Publik. A i foli dhe për vaksinimin e operatorve turistik? Ne normalisht i kemi njoftu gjithë operatorët turistik dhe gjithë janë djeni. Një pjesë e mirë kanë ardhë, por se për pjesa tjetër që nuk arrit dhe të vi të marrë dozën e partë vaksinës, mund paraqitet pranë qenave shëndetësore për të marrë dozën e partë të vaksinës CoronaVac. Ndërkohë, drejtoria njësisë vendore të kujdesit shëndetësor Shkodër Gjini Halili foli për qendrën shëndetësore verore që janë hapur nga 15 qershori, ku theksoi se disponojmë të gjithë medikamentet e duhura dhe stafet mjekësore. Situata paraqitet komode për gjithë personat të cilët kanë nevojë për shërbimin shëndetësor në qendrën shëndetësore verore që janë hapur. Janë të trija qendra që ne kemi në varësi aktualisht të hapura nga data 13 qershor, në momentin kur u bë edhe protesta. Megjithatë, zyrtarisht ne kemi patur në datën 15 qershor. Disponojmë gjitha medikamentet e duhura, disponojmë stafet mjekësore të cilët janë në gatishmëri në qendrën shëndetësore verore në Velipoj janë 24 orë, ndërkohë në Rryol janë deri në orën 8 të darkës dhe në Thellë gjithashtu 24 orë. Stafet janë aty, medikamentet janë aty, gjithçka që është nevoja për qytetarët janë aty. Testet janë shpërndarë në të gjitha këto qendra, do të shpërndahet edhe në qendrat të tjera të cilat janë 12 muajt e vitit në Bashkinë Shkodër dhe në Bashkinë Valdez. Se cili person i cili ndjen shqetësime mund të afrohet në qendrën shëndetësore verore dhe të marrë shërbimin për testin e shpejtë.